Kolegji i posaçëm i apelimit ka konfirmuar në detyrë ditën e sotme drejtuesen e prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës, Anita Jella. Prokuroria u konfirmua në detyrë në dhjetor të 2019-s, por vëzhguesit e operacionit ndërkombëtar të monitorimit i kërkuan komisionerit publik që të apelohej çështja me arsyetimin që duhet të shkarkohej për mangësi në deklarimin e pasurisë dhe probleme të profesionalizmit. Anita Jella ka përfunduar studimet në Fakultetin e Drejtësisë në vitin 1999 dhe shkollën e magjistraturës në 2002-shin. Ajo ka filluar karrierën si prokurore në Elbasan në vitet 2001 deri në 2003 e më pas ka punuar si drejtuese e prokurorisë Librazhdit deri në 2007-ën. Pas rikthimit për një vit në prokurorinë Elbasanit, Jella u emëruar prokurore në prokurorinë Durrësit, ku ushtron funksionin prej 10 vitesh. Nga 9 maj 2018, Anita Jella u caktua përkohësisht drejtuese prokurorisë së Durrësit.